tha mendja se juve e mendoni se çfarë do të thotë për mua personalisht. Unë besoj që për ne të gjithë si njerëz, pavarësisht moshës, pavarësisht statusit, pavarësisht vendndodhjes, shembujt janë shumë të rëndësishëm. Shembujt janë shumë të rëndësishëm për të na nxitur që të vazhdojmë më tutje. Dhe shembujt na nxisin në forma të ndryshme dhe nga drejtime të ndryshme. Shembulli i një fqinji që mbjell lule dhe bën që oborri i tij të duket bukur, na nxit që edhe ne të mbjellim lule që të bëjmë të bukur oborrin tonë. Dhe kështu me radhë, me radhë, me radhë dhe besoj që shembujt na ndikojnë dhe i kemi shumë të nevojshëm edhe shembulli juaj mua personalisht dhe dhe këtë nuk është se e them për herë të parë, e them sa herë ndodh kjo ngjarje sepse është diçka që e përjetoj realisht dhe ndjej një kënaqësi shumë të madhe kur më duhet të firmos gjithë ato certifikatat që shoqërojnë medaljen, pasi mundohem të marr me mend jetën tuaj, mundohem të marr me mend familjet, mundohem të marr me mend se sa shumë prej jush jetoni në familje krejt të zakonshme ose patjetër disa prej jush jetojnë në familje që kanë vështirësi reale për të arritur fundin e muajit dhe thënë kjo i keni të gjitha justifikimet për të mos dalë me medalje ari. I keni gjithë justifikimet, po t'i kërkoni justifikimet për të mos dalë me rezultate të mira. I keni justifikimet madje edhe për të mos shkuar në shkollë fare. Por dallimi i madh që bëni ju është pikërisht ky që nuk shkoni në kërkim të justifikimeve, po shkoni në kërkim të suksesit. Dhe për këtë arsye juve jeni shembull frymëzues edhe për mua personalisht dhe unë ju falenderoj me mirënjohje për këtë. Më thanë që që këtu ka një djalë që vjen nga Pogradeci dhe është vllai binjak i një djali tjetër që nuk e merr medaljen e artë njësoj si ky i pari, sepse ka marrë vetëm një nëntë. Është një nëntë që faktikisht bën që në atë shtëpi ku janë dy vëllezër binjakë ekselentë, sot të shkojë vetëm një medalje. Nuk dua t'i them djalit që do marri medaljen asgjë, po dua t'i them atij që nuk do ta marri medaljen, që ajo nënta nuk e bën aspak që të ndjehet i dyti mas të vllait. Dhe unë qofsha i gabuar, po unë kam bindjen që ajo nënta do ta ndihmojë që në pjesën tjetër të rrugës ta kalojë vllain. Kështu që unë dua ta unë dua të ftoj këtë njeri që do marri medaljen të vijë këtu, ku është? Ja ku është. Je ke ardhur, po vllain ku e ke? E le në shtëpi, ha? Hajde.